How many Jews did he save? How many people? Some Hebrew, Ukrainian, Brothers, families. Some families. Yes, that's when they were state. Vlejnë pra, si që një dhe thash, ka qenë fotograf në Tiranë. Dhe erdhen një grup e brejsh nga Kavaja në Tiranë. Kënë që dojë që njeni nga këto ishte fotograf nga këto e brejt. Dhe kër erdhen në Tiranë, kërkun punë, kënë një fotograf. Aty kënë që dojë që ai fotografi kështë mësu profesionin prej këti e brejt në Novi Sad. Atëherë, njofë në flaj me ta dhe që puna Gjermanëve atëherë që ju kërkojshin, dhe më telefonoj që të vija të imernje të qoja në kruj dhe kam ardhë i kam marrë me kafsh, i kam qoja në kruj dhe i kemi majt afërsisht një 4-5 muaj atëherë, në kohën e luftës, në atë kohë që bombardohesh e kruja, gjatë ditës rishëm shpi, kur fillon që bombardimet të ishëm një shpel duke ti, nuk e dija e kuptojnë këtë fjallën shpel. How did it work in terms of tradition? Because, you know, the Jews obviously have kosher, the Muslims have halal, they have Jewish festivals, Muslim festivals, how did that work? Ato në atë ko nuk shikohesh e feje. Në atë ko shikohesh e me shpëtu kokat. Dhe për ushtimin, qëfar ushtimi hajshim ne? Edhe... Masi... Masi ikën Gjermanët, shtetin zërë një vërdhe, që kush do në të hujtë, mund të ikin për ishtë të ikën. Një nërë këto qenë edhe këto 7 fritë, dhe i përcollën, dhe ikën me Novi Sad të Jugoslavisë, sepse atje kishin punën, kishin familë, kishin shpia në Novi Sad. Më vonë, bënd të mundër që mërën edhe vlonë tim atje në Novi Sad për me profesionu më atje për profesionin. Dhe shkoj edhe vlaj atje, në i ti cëho, pak me vështirësi për i këtu, sepse nuk ditë njëri i kollaj ka Shqipnia me shku, jashtë shtetit. Dhe urdhë presidentin atë ko, që të shkojnë dhe vlaj atje, dhe shkoj atje, me vinja 4-5 muaj, e këtu i këtu si profesionistin mirë. Sa vjeqë jemi në sot? Si e doni në natën e pa dhe dite. 89. Wow. You look much... Ruan e brejt. And there's always a question of what was the motivation? Was it religious? Was it... Pa. Feja muslimane thot në qofë se kanë njërës që janë në kanë nevoj për ndim, pa më vërsisht shfar janë, janë muslimani, janë ortodoks, janë katolik, janë, se e kemi në... Tradit. Kemi tradit, për kemi edhe në Koran të shkrujtën. Basically, rëshmen. Bota mund të ketë këte vërtet, për këtu në Shqipëri nuk ka kështu, nuk ka urrejtje. Things work. So how do we take this, what makes this work here and not work in other places? Spjegoj pra sepse feja njën thot, në qofë se ka njërë në vëshirësi dhe duhet me indimu, ne indimojmë. Pa më vëshirësisht qëfar janë, janë katolik, janë muslimon, dhe duhet me indimu, ne indimojmë. Pa më vëshirësisht qëfar janë, janë katolik, janë muslimon, janë ortodok.